Jo, përshëndetje shqipët, mirë se erdhët. Tani video re për gaming. Mirë se erdhët shqipët, tani loj që ma kanë rekomandu shumë shqipët e mi. Më kanë thonë ta ulon loje këtë lojën që quhet Start Survey. Survey shqipën është një aplikacion që ti e mbush. Ka dhe në dokumenta edhe online edhe mirë, po është një loj që njerës të marrin pytje. Dhe me thonë, gati si intervista, si diçka që shtu. Muj me thonë, edhe është një loj horror shqipë, shumë e frishme, edhe është shumë e shkurt. Mirë, po mazi është shumë e shkurt. Kisha thonë për juve me bo shumë like që të video me komentu. Amo mos komentani tash, komentani ka funi. Dhe me thonë tash, vetëm shikani në lojën. Edhe mos arrani subscribe, subscribe par tjetër që du të me bo tash. Shqipë është një loj shumë e shkurt, edhe është shumë horror. Mirë, po qysh mundet mu konë? Opa, jo, u menua se veshën kompjuter jena, po muj ka dhe në sopë me këshirë njeri. Okej, shkojnë a shqipe, po thot ta pëdan mja një servit, po. Are you having a nice day? A jetë tuaj pas një ditë mirë, pasha zote me t'ka zote rejt. Sëtë si u qovan më nxes. I këmë shkrujt dikuj s'ma ka këthy. Kështë që, jo. Ditën e keqe. Do you have many responsibilities? A ki shumë përgjërsi. Për që s'kom senet këshia, s'kom bon, përgjësi muj me mojt vesh për veti. Kështu që nuk kam shumë. E kam në ashta një, që duhet mi edhon zërë YouTube-ës, që ajo është përgjësia jeme në qëse humbi. Kështu që s'kom shumë, jo. Look around for a moment. Këshirë për thëtë on është për një ko. An, loj. Okej. Po muj këm edhe këto me hop. Okej. Are you familiar with your surroundings? Po thët, a është... Qysh me thonë, bëjmë? Prejt besë se do t'i ta shqip qysh me thonë. A është tutar dhe qysh si e njofshme rrethi tënë? Valla, që ka mërë këto, këto është shtrati jem kufle. Dhe i ra këtë rubikonin ku luj. Me lujt me rubikon. Opa, ura ku ka dy notës. Pse mre? Qysh me lonë tashmër në këto? Rubikonin? Nëjse, ajtë të mojnë durë. Po dhe ta je... Po, se une e një shpin teme edhe dhomën teme, po. Do you know where you are? A e din ku je? Be t'kallzu drejt... Nuk peti bashku jam se... Që ku mi këpi Gjermanis, ta shime një vendetet në hotel, që që... A i garë, po. E di ku jam? Po. Ua, nuk në ta... Have you ever had a panic attack? A ke post ajer sulm zemër? Jo, amo tash murra sulm zemër. Tash murra sulm zemër. Kështu që kjo si po është një survey që ta kallëzën jetën tone. Kështu që duhet mu konë stabil me përgjigjet e tua. Dhe me thënë jo, s'kom post kur. Do you find yourself questioning your existence? A e pyt ajer vetën se pse jetën? Ka njerë po. Ka njerë kërë ku marë shumë lendime njëtën te me e kom pyt vetën, thëshë, pëse jetaj? E pyt që vetën, pëse jetaj? Po tani mu kujtu që ja vlin me jetu për Allah, edhe ja vlin me jetu për ata njerës që u mdajnë, edhe përsa qërisht familja, edhe gjitha tyre që mdajnë, e që ata që mdajnë jeni ju, shqipë dhe mija, një tube që më shikën, një më për cilë, një më jebë një për kraje, bën një like, komente pozitive, ka dhe negative, po ato negativet e kanë vetëm që nështë ta pëpëjnë punën e mirë. Edhe nërmal ata që më ndjekin gjithashtu dhe në TikTok. Kështu që ka njëherë e pysë vetën, po, e pysë vetën, ka njëherë pse e taj. Do you believe there is a God, a besën që ka zëtë? E shedon le, ile, hejlë Allah, e shedon le, me dhe në të kuverë, së në po. Nërmal që besën që ka Allah, e di se është një dhe i vetëmi, që s'ko asë shak, asë familje, është i vetëmi, edhe i pa lindur, edhe i pa vdekshëm, është një dhe i vetëmi që ka jetu. Asë kush nuk e di se si dohë, që që e nërmal që besaj, me plot kuptimin e fjallës, elhamdojla, po! Yes! A pon me këshyr për mas, aha, okej. Are you answering these questions out of free will? A jetu përgjith për thë që ty një pytjeve me... me lirin tonë, adin mos përqti dikush me zërë. Do me thonë, mu kërkun sot është një me zërë në vetë, jem tu përgjith me lirin teme, po. Free will, po, me lirin teme. Are you certain?
Aje i sigurt. E bra çau të po mëra i sigurt jam 100%. Do you feel comfortable in your room? A ndihesh comfort në dhomën tonë? Me të kalzot drejt shumë mirë, vesh otoro ka pak shi për joshta. Kështu që mirë jam të ndje dhe pse pak on terë. Në fakt, jo mirë, super. Po mëre, super o vlaj, për s'ka që ato mërzitesh këtu. If the lights went out, would you be scared? Në që se dritat nolën, a ishe friksu? Mas pa dhe... Mu nëllë dritat ishën friksu se... Nuk kam qef une me nejtë në terë. Se une nuk jem lakuriq. Lakuriq atë rinë terë. Kështë që isha tut. Pse më remu tut. Vesh e kënoj shaditin. Edhe... Kërkoj mbrojtë nga aj. Edhe... Jo, nuk tutam. Jo, dhe se tritan. U ka hop dera për mas meje. O, nonën e kom njën dera që tu është u ka hop. Have you ever wondered when you will die? A jem me ndu najer, kur kje me vdek? Kur ma ka shkojt i madhe zët? Po kom e ndu e po, une nuk i di i madhe zët e di, i madhe Allah. A bërë vesh me kon dritën se nuk kon diçka që pëtutën, po si jem të po ma usim ku e kom. Kështë që nuk e kom me ndu kur, që kur kom e dik se Allah e di, no. O, erdh. Have you cleaned off your desk lately? A ke pastru tavolinën, po thot. Kushe ka qel derën? A komu... Kushe ka qel derën? A ke pastru, po thot, tavolinën, tash frik. Qysheni toj po, shqipe tavolinën, është e poster. Me dorë se kum prek, me dorë se kum prek. No. Open the folder on your desk. Hape po thët që të folderin të avullin. Qëto a? A... Po i dalon po thët të kontentat në folder. Qa me dalumër këtu kjetë bardh ku ka... Qa me dalumër këtu kjetë bardh ku ka veni. No? Do you have internet access? A ke internet, po thot. Pu, mërë e kom wifi me 10G e kom. Yes. A ke ndo një armik? Po, mërë e qërë s'kam. Plët njerës unë shojnë. Plët njerës unë shojnë. Në fakt, unë s'kam armik. Unë armik e kom, armik unë e zotit. Ju qeni të më shiku. Ta ullon t'i e ko armik, që atë personin që Allah e ko armik atonë. Qaj person është që nuk e dhe zotin, thët s'ko zët, bërë se në të këshia që Allah atë person nuk e dhe, asune nuk e du që atë person. Kështu që, kam, armiq, që ata që e i përmenë. Edhe ti që e të më pytë, që si pytjet kam armiq, ku shjeti. If you suddenly went missing, would you anybody come... Që se papritur, ti humbë. A kishar dikush me të shiku t'u jatin, në që se kishe më po, e kam familjen teme, alhamdulillah që jenë ende gjallë, edhe i kam shok të mi, i kam shumë familjar që ata kishin ardhë, kishin bo qmas për me më gjithë mu, që që kam po, kam njerës. Are you alone? A je vetër? Valla, vetër me ka dhunë që të në hotel jenë vetër, po. If you screamed, would anybody hear you? Qo se kishe përtit, atë kishe dëgju dikush. Valla po, se në hotel jëm, edhe me përtit, vjen naj recepcioni edhe thët edhe pse e ke pagu, thët, ajde, dili ashtë. Qo që po, kishe dëgju. Do you know the person standing behind you? A e nje personin që qëndron bro pa teje. Anë loj më rrët. Po, e një krevet ku ka mas meja dhe
Kusel kuqja, po qfar mërë. A je vet po thot. Pu. Relaxou. Merë një kohë dhe relaxou. Qysh mu relaxu mërë. Kumi kishti e thot. Në vesh. A je i relaxu. Eu, që apo më zoi ka. Që cao ta onat. Merë vetën vetë mirë. Më zvanë panik. Kujta ja ta fjallë që i ke po. Në për filma. Relaxo, qetso, mas bën panik, paniku është më i keq në botë. Qose një ushtar bën panik në luftë, ai ushtari ka me falementu, edhe ka me vrojë atë ushtarin. Qose ushtari relaksohet, e ka armën e tij, edhe kontrollon veten. Jam i relaksuar. Yes. A janë ndjenjat e tua po thotë reale? A janë ndjenjat e tua reale e jo të programume si maqinë? Domethënë, po të më thonë mëse më në robot. Jo. Janë të vërteta. Real. Yes. Is there a meaning to life? A ka ndaj... Qysh me përkthy bre shqipset, myti përse se më në... A ka kuptim jeta? Jeta ku kuptim, kush e kupton? Po. Do you know who you are yet? Ape një vitën po thotë se kush je. Unë jam biri i... A i gara, po poj. Valla, me t'kallë të drejt. Si jem t'u e dit as vetë se kush jem për momentin. Po mëre jem një vërdjole që ku më vërshit në lëq. Po mëre e di kush jem unë, da ullën da bozoj. Do you know what is... A je t'u e dit që ka në t'u ndodhë? Jo. You were told the truth about your existence, would you deny it in hopes for a better answer? Qose tu kish tregu ty e vërteta e jetesës, a e kishe refuzu ti për një shpresë, për një përgjigje më të mirë? Po. Acer. Laptopi koka, acer. A, jo, atëherë unë e kom laptopin tem që e kom ble një ekstra. Që e kom lon kompjuterin në Gjermani, e kom marrë një laptop bile sa për me punu këtu në hotel. Atëherë e kom laptopin, po. Kom arru laptopin, mi andru e më në Shqipe, e kom atëherë që më shkru në laptopin. Dhe me thonë, kypo më thotë mu, ta u lanta, din kështu me përkëthy. Po, qka? When I ask you questions, is it really you answering? Po unë jam të të pon të pytja, a je ti të ju përgjigj? Jo, nëna jeme. Unë jam të përgjigj, yes. Qëse unë ta kishëm dëshmu ty që ti nuk je sentient. Nuk i di që ai bërë që ke fjallë, a ishe shoku. Nuk i di që ai bërë që ke fjallë sentient. Shqipe, nashta ju e dini ma mirë ose me i në Google, o përse sëmë të ditë. Po, isha shoku, ma kishe dëshmu. Do you want to know the truth? A e të dosh me ditë vërtetën? O burë, se më të ditë vërtetën e kuj, amë, okej, okay, po du me ditë. Look out your window. Shurë në dritare. Ska me këshurë në dritare, sens, ka ishë, sens zotit. Ska ka më në dritare? A, me këshirë për jashta, look around you this room. Look around you. Këshirë po thot për më... Oh, që anë të ndodhë? Kur gjonë s'ashtë e vërtit po thot, unë e ty të kumbo, unë e kumë kryu këtë botën.
ky shqipe ke funi i kësoj lojës. Që shqe pa shqipe ke ku ka konë një survje dhe për jetën tonë. Shqipe që aty më ka shashtris, pa shqatë modin zëtë, shqipe më ka shashtris që aty. Ju shqipe që ma kini rekomandu që të lojë, bravo ju kap, qëfar lojë, amo. Unë shqipe që u ka një lojë shumë e të mershme, shqipe dhe ka pas një farë kuptimi që aty ka funi ku më tha kur gjonë sështë e vërtit. Kepi bjenë si kur një dimenzion që najna tu jetu në simulim që është e vërtit që Zotin nga ka kryu, mirë po jo dhe pas qaqë që apo dhe t'ke loja, mirë po një loj shumë e frikshme shqipe, adin mënyra që shpo t'i bën pytjet po që t'i në ciklet, kjo që unë shqipe ju kisha falendru shumë, në qovë se shqipe ju ka përqy që ke loja, mos sa rënë e me lo një like qëtë video, me bo një komend, a ju ka friksu edhe ju, ose ja ju ka përqy, edhe që unë mamote mos sa rënë e me po subscribe, dhe e bedo në rozë, Allah ju rujt ju dhash pasoj fatë një në të rëshqinta, gjithmonë e të rëj, miru pavshim edhe do shqemi shumë shpet në video të rozë shqipe, bye bye.